Mirëmbrëma të ndëruar miq dhe mirëmbrëma. Mirë se keni ardhur në këtë takim të parë të Fake Off për këtë sezon 2023-2024. Kemi kënaqësinë veçantë të bashkë me drejtorin e Fake Off ta presim si asnjëherë tjetër. Janë ngjarje dhe data, fakte të cilat na lumturojnë, na bëjnë që në një farë mënyrë të sinifikojmë atë shprehje e bukur jam krenar, jam shqiptar. Çfarë t'ju themi të dashur miq? Po thonë që filluam në një ditë që filloi punimet dhe parlamentin. Kush parlament? Po toni më. Po çu kem krahasoni tani me parlamentin, o Jeffrey. Po si ditë. Bum Jeffrey, bum. Bum bum bum. Kjo ver, kjo ver ishte vera e bumit. Po pse? Bum. A? Shumë bume, shumë bume. Bum turistik. Bum. Bum turistik, bum turistik, po, bum në Shpirak. Bum i Shpirakut, nuk këtë bum në Shpirak. E mirë, bum i Shpirakut. Bum i koncerteve, që janë bërë lërte, sa bum koncerte. Bum i arestimeve. Bum arestimeve, ja, lasim pastaj, që fri, lasim pastaj. Nga që kam patur shumë mesaje nga njerëzit, shne që nuk e ruan Jeffrey. Sigurisht e ngjaj kështu, kotër. Të të them si Haxhi Qamili? Jo, në bëjë. Robert De Niro. Celibashi më tha, do jeme pushime, rria në vërë. Asa ti si ngjaj. Mondi të lutem një fokus. Celibashi. Këtë që zëj një si kryetë. Ne ishte shumë, a nuk se kemi të ratë si a rigjet e që mosu mërë. Po si ju të kam pasu ka qafër dhe nuk e dija. E, lumë si unë. Një Amerikanë në Fake Off kemi thënë, tani, do më thuash mua, opinioni jytë për bumin turistik. Po pse një, dy, e qindra mira ishin më gori? Ja të pyesun ty, vetëm italian, sa ishin për mendin? Po, kam dyuar ishë 70 milion italian që kanë ardhur në Shqipëri. Bra, 70. 700.000, 70. Ke manim t'i zmadhor sa gjera gomin dhe ti tash. Por në them, s'kishin vënd kut. Po kishin marrë me vetë. Po në ambytën turistë. Shumë kishte gomin, shumë, shumë. Bravo e që, po mirë, mirë gjithë handeja. Ure, se nuk karon mua beti e s'kema. Ure, qësh kjo Maldivet në Shqipëris, se di ku bje kjo? O, kjo do më të shmen në mua. Maldivet e Shqipëris nuk... Po nuk e dire. Po kësa mili, o, agro. Se kësa mili? Pa sa i thonë, Maldive, po e di që beja atje më nuk e di. Duhet të ruesh edhe nga para dhe nga mrapa, se e si kështu. O, ti pëse si ruaj tu? Po jo, jo, nga mezi, o, gori, ndroshin turistat shumë në rëgjiro. Në përbrinjë, po duhet kështë kujtese. Se që më thaj që e kështë futur klarinete në nësqetu a i që i binte? E kështë më bande këtu si termometre. Leksi, ha, po si. E, po mirë fare, po deti jam, ha? Po konci, ha? Deti. Po për qarë vini më një goni? Se s'kan deti në Itali. Kan, kan. Bimë pra të co pasërti që është. Dhe, po, shiko, a i lashtë nga të gurelecat e bardë, hajde gjej ja shtetit atë. Po fillon puna që në maj, o goni, si fillon që në maj? Në maj, të mund. Një janar fillon. Se? E parë sa urelat vishë karkojnë në gurelecat, se s'ka i merë deti të. Qa? Nuk i kemi originalë. Po mja që ke këtot... Po vetë ishen në kësa mil? Italianë ju këshim tënë që merëni dhe guralec me vete, po mos gjeni ashu, i dhe një shtrimë... Mos gjeni guralec, gjeni, ja rëmbeni ati qeni. Ati qeni, po më pa, e kësa. Po më të këtë do vinë dhe motra për pushime? Erdhe, 15 dit. Ku i bëri? Ku? Pushime. Në Muriqan. Si në Muriqan? Po kishë trafik, më gërë. Se kërtoj a fare këta. 15 dit, goni, në trafik. Tha miru pafshim, ishim pushimet më të bukra që kam kaluar. 15 ditë aty? Po ty është e rade mani. Si ere. Bum turistik. Tha, foli bukur për Shqipërin? Foli, da. Shqipëre një që bumin turistik se kja nga kam bërë stafi. Bumi turistik këtë sezon është reflektuar dhe në frekuentimin e zonave të mbrojtura në vëndin tonë, si që janë Parku i Butrintit, Syri Kaltër, Parku i Dajtit e të tjerë. Shqipëria po përjeton një bum të plot turistik dhe vëndi po tërheq gjithnjë e më shumë turist gjdo vit, me shpresë që të kalojë pragun e 10 milion vizitorve për gjatë 2023-shit.
Sot Tirana po përfiton një bum turistik dhe janë shumë i gjumshëm, pjesë e madhe Estero News i franceza ai që i kushton një material të holësishëm, këtij trendi që ka ardhur në rritje, që për Shqipërinë ka cilësuar një bum turistik. Ky vit ka qenë i jashtëzakonshëm sepse kemi një bum të vërtet turistësh dhe surpriza më e madhe janë italianët, të cilët po arrijnë në gjysmë milioni, që është diçka e jashtëzakonshme. Mondi, çfarë ke? E kam me Mondi. E me Mondi. Mondi. Dua deri të premten, ore ja, keme, ja ka këtë... Palemrimi? Palemrimi këtë? Jo, që fillon nga e para. E para, okej. Okay. Për të sezon mund të marrësh të pari. Dua të mbledhësh të gjitha bumet e sezonit. I dua... T'jallëm të mërkurën? S'ka kohë dy ditë. Të premten. Të premten mund... Të premten, i dua të shënuar atë gjitha bumet. Se këtë indiferencën tënde edhe ka kaluar në gjithë. Jo, bum, bum, orë, edhe me shifra për brida. Po, brida, po. Po. Edhe bumi i dytë që na u bë mish i kokrë të dyve. Bumi i shpiragut. Jepë Armondi, jepë një çik se do flas dy fjalë pastaj. Nga inspektimi në shpirag aty ku ndërkombëtarët e shell prej 10 vitesh por kërkojnë për naftë, kryeministri Edi Rama u kthye me besim plot se Shqipëria është përballë një zhvillimi të madh, të shfrytëzimit të një rezerve të rëndësishme të arit të zi në nën tokën e Beratit. Nafta e zbuluar në zonën e Shpiragut është një naftë e të njëjtës cilësi me naftën premium të Arabisë Saudite. Gjefri, në më fol. Dëgjo. I e takuar këto kohë me Edi Ramën? Po si jam takuar, se ti kem plash për vetë? Mos i këtëm për atë mua betin ti, më, se nuk të flasë në jetë të jetëve nuk të flasë. Pjesën të në të të lerë. Si të të lerë? Sa ke po është i matë? Ti njërë tua kam ka qërë. Po, o, Gjefri. I matë ndjes pas para se ti këte. A ke bot? Ti që la me gojë, ty dhe gjemën. Në kras, në tokat tona, 4 hektarë që ka muna tjetë, po? Po të qposhta direkt del naftë. Po. Kështu që po të nëzirin naftën, unë zdo pres të qëllë i qaj kam të nëzirin naftën, unë të nëzirin më para naftën. Ata parashikojnë të nëzirin 1 miliard fuqi në vitë. Po. Nuk do të nxjerrin, do të nxjerrin 750 milion. Po? Do thonë që ku shkon nafta? Ti do të nxjerrësh, a? Unë ku do të nxjerr? Po rjo se do të lënë me gishtin e gojë. Pse? Po ta thith nga shpiragu a ju të vjen këtu edhe me... Pse mos ta thith unë më para? Me qartë ta thithesh? Me... Me të toka kollës? Jo, më kam një mikun, Amerikan. Me qartë. I ka lidhe me Texasin, me këto... Po pra, po, mua me të gjithë pra! Po do të një vëllë. E, po do. Do të një surprizë. Po faktikisht këtë shpiragun kush e zbuloi? Se atje në krasë e di që zbuloi baba im. Po këtë shpirag kush e zbuloi? Kemi 10 vjet aty më vën. Kjo. Që mungon një un. Kjo. Rama. Kjo zbuloi. Ora ti tash je para artën ti. Jo mos s'e kam parë, mo di. Ja mo di mos ta mbaj gjëra por. Si ta merë mëndë atë emosion. Po këtë gjë natë këtë fullon? Pa tjetër, pa tjetër, si u thonë. Kurse unë thonë që s'ka. Qo të thua shti? Qo të themë? Jo po, faqë. Kurse këtu? Këtu, po. Këtu ka natë. Po i merë veshë koka atyre, kokë qipërve të naftës, mo? Si dhe, kemi zbuluar në një grupë armiqësorë në naftën e? Deri tani jo. Si mos keni thënë ju dhe, nuk e zbuluam ne. Këtu ka naftë, si dhe. Si dhe. Dhe mba mënd që të thonë. Po nuk doli naftë, me siguri që o të dalë grupë armiqësorë. Sjurë, sjurë, sjurë. Wow, që dokumenta kërë ti në arshimë, mërë Gjefri. Këj ka zbuluar atë. Po, këtë që ta për armiqë, ku do je armiqë? Sa të duash, ja shikoj e sot. Ma të mbjeri. Se ka një parti socialiste armiqë. Po, pse ku shja bënë këto pengjës ati që e pengjës? O, balo të ngërë të një, këtë keqen brënda. Wow, Gjefri, së më shkonde mëndja. Shiko, kur të bërë. Po, tani, kjo qeveria, është qeveri Instagrami apo qeveri që punon të mamë? Këta dalë një, dy e tërgojnë veten.
Ankohet Shqipër këtë qeveri? Jo, mira, vash ty. Vash ty. Një gjë do ta themi ose e marrin sy o burri dhe. Ës ditë e parë më po ti s'ke për të parë. Po ti publicitet aty mundi pa le ditë e parë ditë 7 merrem. U kthyen vëzërit e mi në Greqia. Tu tër po kthehen vetëm ti. Jo po se mundi po bënte fjalë që parë me Bledin. Se çfarë ti? Jo po po gjetëm mundësi të ikim në ku të Gjermani. Po ti e di drejtori teknikës e ka mbaruar për mjek, është doktor. Edhe ku do vënë më? A? Ku vinin edhe të huaj, kur zdinja të gjuhën të huaj. Po jo, po jo, po do hame Luk Floridi, jo mondi. Po ne po vim në Amerika, mor mu. Po mos ik, mo ja, urdhra, nga Amerika. Rëmbeja valiqe, rëmbeja valiqe. Si? Mos ik. Si faj. A, tani tha shpeta, bëja robat gati djalita, do të qojmë në shpinë edukimit, në atë ko. Në atë ko. Tha bëja robat gati djalita, që robat, në s'kam ta një palbrek, ta dhe sandalet, ta. Që robat, në. Mondi, nuk ka si atë dheujit. Ja urdhëro, nga Amerika vjen ha që në Shqipëri. Mirë, me Luk Alumini në filim, po, po shko finale në si do ashtë. Ani, kësh piragu me Luk Floriri. Ku ke nevoj me më? Do ha me Luk Floriri, do arriju në Gjefri ta ha me Luk Floriri me shpiragu. Filuan shishet e qumëshit prap goni, po prodhon fabrike qeqit. Po? Merishin, shishet me nafti dhe i thua mje një pako gjallë, ta kja leati. E ndro, u se naftë në mërë. Jo, do tërë me naftë, më goni në përshpira. Po, se i këma. Prafësisht, kur janë brinë kësa, Jëndre, që të hamë me Lukë Floriri? Sa e da kanë thënë në 2058-ën. 2058-ën? Për erdi, ka shpetë. Për erdi, o. Ua, a lumë shine. Po, do t'i këtë budalaj, o, mondi. Ku do me? 2058-ën, morë, mondi. E, 2058-ën, kërë dojtë kryministër, akoma, apo ja? Normal. Se qa bera unë? A ti atë që ditë bërsh. I ke thënë sonit, ajde që i këtu, mi pyet njërë, ose ve në dyshim, ajo që të kërkova unë, si pyet një, po, ja ke thënë vetë. Ke filluar të me lezosh, të mamë, si kur jam një libër i hapur. E, për të shi ti, je transparent, o... O, Gjevi Celibashi, ndi që sonit. Përshëndetje të gjithëve nga Fake Off. Për pak bëhet shpërthimi i shpiragut dhe Shqipëria ha me Luk Floriri, se kështu të agri ministri, këpëtëm. Antijer, sa do pak Sheik? Sheik, tu janë vetëm politikanët. Rama tha do hami me Luk Floriri? Në politik, ato që thunë nuk bënë kua. Rama tha do hami me Luk Floriri? Afta, afta, Rama është nëri e burë. Është nëri? Është nëri. Antijer, në do pak Sheik? Se Rama tha do hami me Luk Floriri, dhe shi dhe? A Luka Florini të është pak largë, po? Është largë. Në që se ajo do dale, Shqipëria do arri në shkallë që do e kualuje shumë vendet Balkanit, po se po, do futet në vendet e Europës. Po dole nafta këtu. Nafta është është plëri. Andijesh nga do pak Sheik? Po, broma, prej ardhe komunizmi ka, kështë do ka thonë, ka 25 vjetë komunizmi se do me Luka Florini. E na, e jetë me të të përdorë. Kryeministri tha do hani me Luk Florini. Asnjëherë s'ke pas shpërthimit të shpiragut. Ja, s'kam besim fare. Ës nafta në lojë më? Nafta le të jetë në lojë, po ti shif çfarë bëhet tash, do ndroj qeverinë. Tash i ky. Që të mushën në të tjerë, se s'janë mush gjithë. Pyetja fundit. Me pasi Luk Florini, e shkrin dhe e shet? E shkri. Se buk s'ja vle me hongër. S'ja vle fare. Rama tha do vi momenti, tha që ne do ha me Luk Florini. Si, jo do pasim aluminin. Inshallah kemi Luk Alumini. Luk Alumini? Po. Leje Fjurinit. Po druni? E ne druni. Kine s'kan as druni, as aluminia, as Fjurinit. E ndjeni pak vetën Sheik të pasur? Sa thumë, për du në këshyrë në një druni, se për këta tjerat, nëse normat më gjejmë në një druni, dhe dhe vim graf me ta. Me fjallë e shkot, me vepër nuk ka. Ne po uem gjithë popullë, ja. Ka, u ka të njësëm. Edhe në kone komunizm ka gjenë thënë se nuk i di qa moshe ke jetit, që thoshin dhe gjo, se në kohë, si ishtë në kohë krizës, thoshin dhe gjo. E është një lumi math, dhe gjithë më dhe atë herë, flasë para 30 vjeç, 20 vjeç, shu thoshe, që do të kalojmë situatën, e kjo sa janë djetë keq, keq, kjo ka qenë keq ka 30 vjet, se tani t'i dalin komplet nëmë deputeti donën me rekorde kriminale.
gjyë sekretarët bashkive, do në këshu edhe, në ko që ka hala e kriza, zemës kërë ministri, e ledhe ato ti që ka për rreth, e tani bënë atë shpikin të gjoj, o popull, mos shikoni qeverinë si, mos shikoni se keni të ardhmë shumë të sigur. Po, se ta doha me lukë florimit. Po, kjo është një marrëzi e radhës, mas anë në kemi qeverinë, ne kjo quhet drejtori taksash. Se që quhet qeveri do të thotë që të përkrahë shtresat më nevojë. Kurse këtu do të kritikë kundra. Domethënë grupon paran tek 4-5 veta. Kjo është një marrëzi, e di çfarë është më e keqja. Këtu s'kemi as opozitë. Këto lekë siç kanë shkuar në duartet e pasurve, atëherë ashtu do shkojnë dhe sot. Jo shpiragu të dalë, po të dalë, të bëhet naftë, edhe drini, edhe mati, edhe vjosa, edhe të të lumenjë, të shkumbinje, osumje, devolje, të gjithë të bëhet naftë, edhe deti kosë të bëhet, për këtë popull nuk ka për të gjendur një lukë që të hajë një lukë për shesh. Me që jemi të lukë, Rama tha do hani me lukë të riri. Po pra di ma të punë, ashtu ka thënë edhe në veri para ti, po hëngri në veri me lukë të riri, hëngri Berisha me lukë të riri, hëngri Rama me lukë të riri, ne! Çfarë morëm ne? Brylin, lekët do i hanë, Ahmetaj si që hengri, me Ahmetaj të tjerë. Lalla me Lallaj të tjerë, Berisha me Berishit të tjerë, Meta me Meta të tjerë, Rama me Rama. Këta e kanë mbyllur ciklin, por këta do duan që ti lepinë dhe kockën e fundit këti populli. Dhe doja lepinë se kjo është një populli humbur, me të tilë humba meno, po shkenë lartë e poshtë, se ngrihen asë njëherë, që shpretë, qëfar të duan do bëjtë? Pesimizëm këshu. Që pa ti Dilaveri? Që Dilaveri, por që shky pesimizëm këshu? Dilaveri, e qik me besim. Më ke besim në fol. Erdi 2058-a. Erdi. Edhe, ase imaginon si do ta kemi lukën e Floririt. Si do e lukën e Floririt, Gjefri, ma shpjego? Masha Allah. Floriri, ja. Kisa ja. Që merë është këmerë. E si do ta majhë në atër? Në dy duar. Si lëpata? E? Qa dua? Po zdo ushesh vetëm vete, në goni. Do të edhe shetë. Si ku është mëndaj që vyrë? Ua, qa kënajsi. Qa thua, Mondi? Filoj kë? Mua jo, thot. Nuk do të? Hani për vete, thot. Hani për vete, thot. Ashtu, e? 2058, o, Mondi? Je ngopur në vend tjetër, Mondi, e? Pa tjetër. Hajde, atë, se flasë. Ha, ha, Mondi, ha. Ha. Ha, se... Ha, mbra pa krave tona. Ska gjë? Po të vjen rada. Po kjo bumi kur fillon? Sdo një të ta thosha sot, po sa afer më... Aman, nërsa ty më riko, do kemi bumë arrestimesh, ose bëm 3 vjetresh që kemi bumë arrestimesh. Po se dëgjove frokur? Jo, si që të bëhet? Aman, Gjefri të lutë, më tire. Mondi! Frokqupi spak po përgatitet të martë pandeur metën, Berisha ka dërguar vajzën Gjermani, djalit ka kërkuar strehim në. Si ka jashtë, qa thua? Do arrestojnë këta? Do arrestojnë, prerë të pesë, për i katërë janë arrestuar. Se kjo ka thënë njërë që, ha? Ka thënë, po, do li ligje amnistisë. Nga kjo, dhe. Nga kjo, po, se kjo tha njërë që do arrestojnë Sali Berisha në datë në 8 djetorë më duket, mos gabojmë. Mësa më? 8 djetorë. Mbaroja të dërimaj. Mësë mbaroja, dëgjoj njërë si ka thënë, ta themon. Besoj se nga data 8, Berisha duhet të jetë në burg, unë e di që do jetë në burg, por me gjitha të presim edhe... është deklarata forta? Mondi, kush keq kuptimi, thot? A i ka thënë në 8 djetor, por nuk tha vitin. A, Mondi... Pra është të fuqi. A, Mondi, për në asja rogur dhe ne tham bum tani... Pa vetë muajnë. Pastaj erdhi 8 dhjetori. Ja, erdhi 8 dhjetori. E ta arrestohet në 8 dhjetor, çfarë problemi ka? Edhe meta edhe 4. Miro, mirë këtë, po ky ministri që do arrestohet tani kush është? Pse njësh? Ka zë një ministër. Është ai. Ose dëgjove ti mikun ton Muslim Urizin? Çfarë tham? Dëgjoj. A dhe Muslim Rama ka i stil që thotë, tash kishte ndërru frutit, thotë kush ka dardha mas me e shkoi në burg. Si për Ilir Begja, tha kush ka mandarina, si duke të shef që është qefli i tyre agrumeve, Ilir, edhe pa e paketon gati, deri nga mezi shtatorit, e ke ke tufa dhe atë, atë të mandarinave. Po, të mandarinave. Atë edhe dhe i tjetër, po i Begja duhet jetë kohër të burgut, se naj nuk e mori mandatet e deputetit, që e mori Frokjini, e Begja ishte në radhë për të mërë mandatet e Shkodrës, nuk e lara ama, Begja. Begja.
Po që një ajë është miku ngushti ti? Ha? Mund të këtë mërë mbra pakurizit. Po e ka nga mandarina, pas ka nga mollë dhe fiqë. Mandarina nuk i zurin goj Rama. A, dardat vetëm. Kusha dardat për pashpine? A, po. Qa të va mundi? Hapë një sytë për vetën tua edhe për lërë një... Po me në qëke? Ne jam kumla ty të mpjen dhe më të. E, apo këmët. Po mirë, hajtë, bëj publicitet, lasë, se ke mëndjen. Nuk do të bërë shteti, jo, la. Do të ikë shë shtetit. Ikë, ikë. Hajtë, vazhdo, vazhdo. Putje publicitet. Kure imaginoj atë momentin arrestimin e Berishës? Kujto? Arrestimin e Berishës. Kur të arrestot Berisha? Yes. Do vej natën këta. Natën, e mërë të popullë, natën. Një, dy, në dy, të tretë mjesit. A ju është duke lexuar i shkrim. Se, kur është arrestuar për herë në parë, kemi video. Natë se këti video në, se ke parë video në Sali Berisha, kur është arrestat Sali Berisha? Jo, jo, jo. Se rëzishta? Po mundi, nuk e ke të reguar? Të reguar arrestimin në Sali Berisha? Mua mi përshë në më. Ha. O Sali! O Sali! Nuk është këtu Sali Berisha. Nuk e këtu? Nuk e këtu. Me, kur të vijë dhe i thujsh ishte policia, dhe vim prap e dhe të marin me dhunë dhe qenë komision. Pa tjetëri se mund për digjori muhe. Po. Kur të vini, meni dhe i mbrisk me vete. Sjurdo. Po brisk me pëse, dhe? Po pa vërderë. Se? Hapet dera me brisk? Hapet një fuga dratë sa për të hapur. E. O këta... Se ndërko që flasim asamblea. E. Po ka shumë demokraci ka në PS-u, Gjefri. Grupi madhë, Armisa. Jo, po edhe shumë demokraci. Po ka shumë. Frime lirë, diskutime, shë. Dhe flasit, kujtojt atërë si Gjagji Enver. Qo? Pa qo ti, qo. Armiku i partisë dhe i popullit të Kadrias Biu. Në atuaj, ku ke qënë ti në vitin 1935? Më lartë, më lartë. 55? Më lartë. 1995? Në të pesën kë shkurtës. Edhe ajo i të rasi sot. Të gjithë me kokën ullur. Puh! Si, e këfarësishku. E, marmandi deri, da, qarte? Aziz ka për të ndodhër, thot. Dhe tjedi, e? Por e sot shpallë e në armih të ri, dhe sa ministra ndrojen? 7. 7, 13, në falë, 13. 13, ndrojen. Ministre? Po, po ti, po të ndjosh mua, kujdes me polet. E polet, bëj kujdes me polet. A po, ki kujdes, po pata ato në regullin. Polet, polet! Që qarë tha? Për e mundi... Sajnate kam të mundi kur i tras mora... Polet, me pë, me pë si fjeri. Me pë si fjeri. Umor me ne bëndja, si balshi. Balshi, jo, jo, me pë. Me pë si balshi. Edhe, e gjigandi Tiranës e... He? Gjigandit Tiranës, e pe atë mes rrugës me kujdes polet? Jo, jo. Merë dhe me polet, aji. Qarë të dhe? Jo, ama, se ke pa dhe këta. Jo. Jo, shikoj. Eri, se mësë nga tro ato polet, se i dojgjët të dyja. Po në anjeku të dhe? E, gjanë. Mësë nga tro polet, se i dojgjët të dyja. Mondi, polet, polet. E kupton mo, një mash, o, mondi, nëzër men. Një mash vjet nga e majtë. Qa di fejtë tjera? Tani këty, se kuptoj këto, si është kjo me pole? Si zjerë? Kjo me pole, si është, se nuk e di, së më karë në rasti. Meren ato bre, ekstesheni, thonë, ose... Zgjati, po? Zgjati. Njësh e kuqe, njësh e zezë, ose blu, dhe kuqe duhet venë në e majta, për shemë. Ku ta ketë... Polin? Ku ta ketë njeri unë, ajo, njeri unë, ajo, bateria. Sepse në rrasë e ti, të kuqen e bashkon me të kuqen e... të polin
E më mësoj dy gjera, për, nga që ke makinë të fundit, s'ke defekt në bateri, e, në pyet mua. Po e mësuam një gjithë, se si kështë. Po të të bëjmë pyetje edhe është e fundit për këtë natë. Po urdroja. Kur priti Rama në zyrë, këtë të ngarkuarin me punë të ambasadës amerikane, të gjithë, e pe qa fruti kështë të zyra? E pe? Jo. Shikojnë qikë, mundi... E thot Braqe, Braqes si shpëton shalqiri në zyrë në Ramës. Bën komentin epik, e meriton të vjetë në vitrinë. E, shikon shalqirin apo jo? Po, po. Po që ne që kama shalqirin në atjaj? Ishte bum, o... I tërë frutave ishte bum, shalqirin... Bum, shalqirin? Po tani se ka bum, shalqirin, apo bum, shalqiri? Se, kësë shalqiri? Po shalqiri, e? Po, kësë si themi? O, ne themi karpuz. Bum, karpuzi. Pra, sot, dashur miq, ju njofëm me bumet. Bum turistik, bum shpiragu, bum trafiku, bum arrestimesh, nesër, bum... Nesër fillojmë me bombat, pas. Apo, nesër me bombë. E bëllë, bëllë, nisë e mirë këta qeveri. Në rregull, në rregull. Ishte gjithçka për këtë mbrëmje të dashur miq. Ja të presim ndryshimet e qeverisë dhe flasim nesër. A unë dhe Gjefri, javë të mbarë dhe natë e mirë. Mirupafshim.